Qarkullimi i mjeteve të transportit të mallrave do të jetë kufizuar në Durrës deri në 15 shtator. Bashkia ka ndjerë një urdhër që ndalon lëvizjen e tyre nga ora 8 deri në orën 23. Kufizim për këto mjete do të ketë në lagjën 1 në rrugën Taulantia-Curila, në unazën e brendshme, rreth rrotullimit Dovana, mazoleumi i dëshmorve, rruga Aleksandër Gogu, rruga Tregtare, rruga Ignatia, në aksin rrugor ura e Dajlanit, rruga Pavarësia, si dhe në rreth rrotullimin e Plepave, rruga dytësore Proja Gajt. Vendimi që sipas bashkisë pritet të lehtësojë lëvizjen e qytetarëve dhe pushuesve është kundërshtuar nga bizneset. Ne si biznes ndihemi mjaft të shqetësuar nga ky urdhër, gjendemi të paprgatitur, këtu janë të futur në kolaps kryesisht pikat e distribucionit dhe në dijen time shumica e shpërndarjeve kanë funksionuar me mjete të vogla. Në vend të shkojë një furgon kanë shkuar 5 makina të vogla, gjë e cila nuk besoj që kanë ndikuar në zbutjen e trafikut. Në vend që produktet shkojnë për makina frigoriferike kanë shkuar nëpër vetura. Kryetari i dhomës së tregëtisë dhe industrisë në Durrës kërkon që vendimi të rishihet. Ne kërkonim zbutje të fashave dhe gjithashtu të kërkonim dhe një tolerancë për mjetet ATP që kanë tonazh të ulët, duke ndofta mjetet 400 deri në 500 kg. Kufizimit i nënshtrohen edhe të gjitha mjetet që janë të pajisura me autorizim përkatës nga Bashkia Durrës për të qarkulluar në qytet kundër sinjaleve rrugore, ndërsa normalisht do të lëvizin mjetet e transportit publik dhe ato të urgjencave.